Ah, É como se direito. Uau, você sabe. Tchê. ليس آه، طابت إلى pô, زندين. عرفت؟ بس- À Noël, Est-ce que pour Vidnéry, euh, pour Nouvel An? en Noël, l'année Non, dernière, tu dois dire au Nouvel An. Pour vite, Neri, c'est Noël Yan Krishling. Noël, l'année dernière, avec ma femme et mon frère, nous sommes allés au Ouais. restaurant. Nous avons mangé et passé des moments magnifiques. Ouais, des moments. Ouais, les omires, des moments. Maman, Ouais. maman, magnifique, magnifique, Magnifique. magnifique, Très bien. magnifique, Là-bas. là-bas, au restaurant, Ouais. au coup de la musique. On a écouté. ونكرر in the جوار سيقول كتب Oh, شامو on a écouté. Dhe më thënë, po ta bëjmë ne këtë këtë on përpara dhe ekute, do të thënë kemi dëgjuar. Apo on on a akute. do të thotë on a kështu Po. edhe écouter çet këtu. Si kohën e shkuar, kemi ecur shumë, po. Po. On a Sigur akute. që on a vu, kemi parë, Po, edhe on on a akute, écouté. on akute. Po, oui, kuptova. Kështu më mend si shprehje, se përdoret shumë frëngjisht. On a mangé, on a écouté, kur tregon ngjarje, kemi bërë, kemi ngrënë, on a joué, on a vu, on a parlé, on a bavardé, on a bu, on a su, on a vu un cré. Ouais, on a écouté de la musique. De la musique. Kaq. Bon, pas c'est chaud. Ça suffit. C'est pas mal, hein? Ouais. Ok. Samuel? Les fêtes de Bayram. Là. La fête, hein? Ah, تمروا là. Bon, la شكلك fête. Samuel. Bon, oui. Là. Là. E bani Euh, mend pra, festa gjithmonë është la fête. la fête de Bayram, hein? Bayram est mal, Grand Bayram? Ouais, de Grand Bayram ou De bien. Grand, oui. Pour la fête de Bayram, année dernière, j'ai eu L'année. fête. Bonne chose. L'année dernière. L'année dernière, Moi, c'est j'ai l'année passée. ok. L'année dernière, j'ai eu fête avec mon famille de Kosovo au Kosovo. Le Du. Kosovo. Du Kosovo. Dernière? Ça va? Euh, j'ai eu fête, j'ai eu fête avec mon famille de Kosovo. J'ai fait la fête avec ma famille Bon, du le Kosovo. Kosovo. Du Kosovo. Në Kosovë do të thonë o Kosovo. Au Kosovo, oui, au Kosovo. Ty I bjen nga Kosova. Domthon për festën e Bayramit të Madh, vitin e kaluar, un kam qenë në Kosovë me familje. J'ai Kam été au festuar, Kosovo. j'ai eu, j'ai été, un kam festuar. J'ai été. J'étais, hein? J'ai fêté, unë kam festuar. Bon, J'ai été, unë kam qenë. j'ai fait, ok, j'ai été peut-être, J'ai fait la fête avec avec ma famille. ma famille au Kosovo. Shumë mirë. On a été bonne fête parce que nous avons fait Vetë tous. çfarë do të thonë on a été? Çfarë tha? Et on a eu, On a on, eu, shumë mirë. bon, on a eu, on kam pasur një festë, ne kemi, do mund ka pas një festë të mirë, sepse On ne a eu kemi une bonne fête. On bonne a eu fête, une bonne fête. bonne fête, Ouais, parce que nous ouais. avons fait à tous, do më thonë sepse ne kemi festuar të gjithë. Nous avons
fêté tous. Ou c'est nous Fêté. avons tous fêté. Et Et c'est tous on est préparé. comme bon. Nous avons fêté tous. يبقى nous avons Non? tous fêté. Nous avons tous fêté. Ok. Ou c'est célébré. On célèbre pour moi. Ok. Nous avons tous célébré. باش célébrer, يبقى نكون célébrer سي فوليا. فيتش Hop, هذا نسمون. célèbre. C'est förstatet. Oui, célèbre. Mais vous t'enchaînez avec ça. Ok. C'est ça. Je vais essayer de lire. Nous avons tous célébré. ايش مسا هرم يا شيت Célèbre. يا شيت accent tá? Bon. Célébré. Do të ka accent tek do të te parat e dyta célébré. Célèbre. Edhe e treta në vend. Tonë atje që të accent. Tonat kanë aksen po. Ne kemi festuar, domethënë. Këtu accent, këtu accent, këtu accent. Kështu. Ha? Oui. Célèbre. Mirë. Edhe nëse do me bo foljen fêté, prapë thu nous avons tous fêté. Edhe kjo bëhet një. Strafat. Po. Kjo kështu. Edhe apo s'o. Mirë. Këtu du të me qitë këto që shiko kjo la fête. Chapeau. Si ka bëj çka. Për këtë nuk jam i sigurt vetëm të këshyrin. Çka kështu, quelles sont les fêtes qui existent? A bot not Jo, më falë, do të thotë nuk duhet me qitë këto, se këtu e kemi bëna me një gabim, do të thotë duhet me hekë sejnë, shkak se nuk bën me bo me së, puna që është folja nous avons. As të së s'ka. po se na po flasim për vitin e kaluar. Mirë, po, do të A thotë nuk duhet me shkon qitë, po. po, duhet me qitë kështu, edhe këtu me qitë aksentin. Se ja të hekë, Aksentet. Pa, nuk e kam bo se janë, pas e kam bo. Muza. se duhet me hekë se ja Samir Edin, Sepse na po kjo është për vitin e kaluar, po flet për festën e të kaluar, se nuk ka shumë se po. jo shumë se është nu, ne. A no, po, shumë se. Pse nuk e merr se? Sepse kjo pjesa kjo e fundit nuk ndryshon, apo se te folja var. Është për atë. Pa, Edvin, a edin ti? Jo, këtë është... Dhe qenë të ja. Mirë, do të thotë këtu nuk ju vendosim se janë, Sepse nuk ndryshon kjo pjesa participe, si thëj, pra le paskajori, ja, nuk se po. participe reste invariable quand se conjugue avec l'auxiliaire avoir. Kjo Pjesoria Si për kthejt kjo célèbre fête bashkë. célèbre? Kjo célébré. Célèbre është i famshëm. A célébré kemi kremtuar për ty në një forma. Kemi kremtuar. A vetëm nëse thu për shembull il est célèbre, ai është i famshëm. Ose një person i njohur ose mirë, do të thotë shumë mirë Samir, këtu e vendosim në këtë formë, pra tu célébrer ose fêter. Fêter e qet aksentin e parë circonflex, e dytës e qet vetëm me kështu. Do të thotë aigu. Aigu, accent aigu. Ouais. Mirë. Bien, ça veut dire que vous avez bien compris.
Mirë, këtu kemi habitude alimentaire, shprehje ushqimore. Pra habitude, shprehje, alimentaire, që përkthejmë aliment është ushqim. Oui. L'aliment. Për shembull, le riz est un bon aliment. Rizi është një ushqim i mirë. Le magazine. A përsheni dallimin le magasin dhe magazine frëngjisht? Magazin, dyqan, a? Kjo revista, bëhet fjalë të lë magazin. Po, kjo është Revista jo revista. e Francës. El e la table, pra ajo në tavolinë, e çdo ka titullin revista, thirret kështu. Elle. Oui. Publie, publikan. Un article sur les habitudes alimentaires. Pra, publikan një artikull Për shprehje të ushqimeve. të shprehje ushqimore des étrangers, të huajve, Të pour le huaja. petit déjeuner, për mëngjes. Thot edhe këtu ka shku menja më këshyr çka po hajnë ata në mëngjes. Vous écrivez pour ce magazine, ju shënoni për këtë magazin, quelques lignes, sa rreshta. Hein? Quelques lignes. Quelques lignes, sa rreshta. Po, sa rreshta. Kur ti themi dikuj a la ligne, krye rresht. A la ligne ka rreshta. Okay. Hein? Ale, a la ligne, krye rresht. Pra, quelques lignes, sa rreshta. Mirë. Sur votre pays et sur vous. Pra, për vendin tuaj edhe për ju. Aidez-vous, pra, ndihmoni, çfarë kuptim e ka, du modèle suivant. Nga modeli i mëposhëm. En général, kryesisht ose zakonisht dans mon pays, pour le petit déjeuner, on prend morim, shembull, vous notez quelque chose. Ta morim shembull, unë jam pronar i magazinit edhe kam kërku nga jo, ti shënoni ca rreshta, qu'est-ce que vous prenez pour le petit déjeuner en général dans votre pays, bien dans vos pays, Après, on va regarder s'il y a une différence entre les Kosovars et les Albanais. Tu vas Même chose. voir le shqiptarëve e njëjtë, ou bien s'ils mangent de même façon, ou bien de même manière. S'ils mangent de mêmes aliments. Pra i hajnë ushqime të njëjta. Njëjtë. Ou bien la même nourriture. Hein, frëngjisht? Nourriture edhe nourriture është ushqim. Pra la nourriture është ushqime. Ushqim. Mirë, shënoni ka 3 linja.
Mirë, shikoni, ja dërgova disa prej PHS edhe këto. Pra dërgova në Skype. Veuillez voir. De tot un aliment, hein, c'est quelque chose de spécifique. Je dis que spécifique et que tu peux manger. Je montage. Chamol, le pain est un aliment. Boucache, ni ushim. Diçka që është spécifique. Një ushqim, një lloj ushqimit. L'alimentation është mënyra të ushqyrit, c'est la façon de manger. Pra l'alimentation, thirret mënyra e të ngrënë. C'est important d'avoir une alimentation équilibrée. Është mirë të kesh një ushqyerje të équilibruar, të rregullt. La nourriture, pra, c'est ce qu'on mange en général. Pra se çfarë hajmë në përgjithësi. La nourriture, pra themi ushqimi, est excellente en Italie. A po i vreni disa ndryshime? Est-ce que vous verrez, bien vous voyez quelques différences? Ayshani? L'aliment dhe la nourriture. Pra aliment tham është një ushqim specifik. Spécifique. Po, për shembull, që mund shmeor. Që thash më herët, le riz est un Oui. bon aliment. Le pain est un aliment. Alimentation ushqyerja, kjo ka dallim, ëh. Ose mënyra ushqimit. Mënyra të ushqyrit. La nourriture, pra, Ushqimit, është çka hajmë përgjithësi. Po, ushqimet që i hajmë. Për shembull, la nourriture est excellente en Italie. Ushqimi, s'mujmë më thonë l'aliment Oui. est excellent en Italie. S'thuhet ashtu atë. Për shembull, duhet më thonë j'aime la nourriture française. Më pëlqen ushqimi francez. Nuk themi j'aime l'aliment français. Se nëse thu j'aime les aliments, po, i bën shumë s'bën atë. Po, kjo la nourriture do të thotë përfshin ushqime, si më thonë les fruits, les légumes, la viande, përfshin shumë ushqime, jo një. Oui. Mirë, besoj e keni kuptuar. Ke shkruar diçka? Kjo nuk fillon pak diçka kam shënuar, nëse bën të. Ouais, je t'écoute. Unë kam bërë kështu. En général, dans le monde payé, pour le petit déjeuner, on prend le pain avec le fromage, le Mirë, tash lait, on prend du pain. du pain. Ouais. Vous verrez que il y a des différences entre dire le pain et du pain. Voilà, on vous explique. Quand on dit le pain, ça veut dire bouka. Buka. Quand on dit du pain, bouk. Buk. Hein. On mange du pain. Hein? Ouais, on mange du pain avec du fromage, peut-être. Fromage. Ouais. Pour boire le lait au... Bien. On boit On boit du lait. de lait. Non, du. Du lait. Ah. A di pse thu dy? Pse te gjinja a ke te gjinja mashkullore, dy. Kemi mësu për një Po, dy. Dy ke gjinja mashkullore, De la femërore. De la femërore, de shumësi. Ah, shumë mirë. Atëherë kjo është sasi e panëmërueshme, dy E lei. panëmrueshme, dy lei. Dy lei. Or shute, çaj i nxehtë, si e thon që pinte na që përdo. Ouais. Du thé chaud, hein. Du thé chaud.
Omelette. Ouais, des omelettes, Etc. etc. Për Ah, mëngjes. Përgjithsisht shtojmë ne shqiptarët. peut-être aussi des crêpes, quand même. Ouais. Ouais. Alors, Advent, qu'est-ce qu'on mange chez vous? On, pour petit déjeuner, Ah, oui, pour le petit déjeuner. je mange un croissant et je bois du café. Très bien, ça c'est un déjeuner typique français. Français, non albanais. C'est pas albanais, Pas ça. albanais. Ça vient pas, ça vient pas de nos pays. Hein? Alors, pas de- Je ne mangeais pas. On ne ka mëngjesin, si më thonë, je ne mange jamais. Ai bien nuk je ka ne mëngjes. mange, ouais. Oh, ça, je ne prends jamais le petit déjeuner. Oui. Pourquoi tu le prends pas? Je ne sais pas. Nuk e di pse. Unë zakonisht jam mas 12. Mëngjes je bois lait, Du lait. du lait. Je bois du lait, oui. Du lait. Me kalimin e kohës do ta kërkoj trupi vet. Bon. Avec le temps, tu verras. Non. Kam dëgju që kur ti bën 40 vjet, trupi e lyp mëngjesit. Mëngjes. Po mëngjesi Tash është je për vetë. pak i fortë edhe përballa. Po, mëngjesi është për veti, dreka për mikun, darka për armikun. A unë darkën e du ma shumë ti. Unë kam dëgju që ata që hahen pa darkë, plakën shpejt. Po, Po. Do të thotë është unë gënjeshtër më thonë, sigur kanë thënë darka për armikun, parimisht darka ishte mirë për shëndet. unë darkën e ma shumë mëngjesin një kur, edhe faktikisht koka shumë e vërtet se Nuk e di sa vërtet, po kam lexuar në një jo, jo, libër islam, ë? Ai shumë që nuk unë kanë të darkë, abdegese. ë? Unë faktikisht kam 39 vjet, po ma shumë se 25 kërkush nuk me jep. Me bo me ek mi ekran duke si fëmi. E ku ka vërtet kjo. 39 e ki, a? Jo Po, sa i s'dukesh vallai. Kom që ki që ashtu, ma pak jo, shumë. ma shumë se 27 nuk më ka jep kërkush. E kjo darka, sekreti ku ka fshe islami e subhanallah. Ti ko ke të përdorur këtë sekret ka herë. Kjo, nëse pas na ditë kjo sahi ku ka. Unë një dhe një të kuishit që natën mëngjes nuk kanë kur, po natën anë shumë, se merr gjumi me barkë në kur, edhe hanë promë gjithçka. Do të ngarkuohet shumë edhe apo gjumë. Po kallëzën shumë interesant, kallëzën shumë miria. Unë çtu kam bromi ha mas 5 deri në 8, 9, 10, domethënë ha. 3 orë është. Po më çato ku domethënë që ha vazhdimisht. Sigur grek të vjetër në pranie. Shumë mirë, po varet edhe. Po, Edhe më hongër shumë do të plakësh shpejt. po. Po jo nuk këtë për. Po njëri e bëj këtë ku e din ushqimi kur është nata, domethënë lukti ku e di kur është natë, kur është ditë. Ha dhe ke kur të mësh. Ha moshe, Ha, jo dhe ke, mos shka unë. a ka pas raste për shembull se ti ja ke dëgjuar për historinë e një sahabiut, ka hongër, jo po më duhet ka hongër bukë shumë, edhe u ngop. Kur u shku te ai shoku i vet Monajt i ka thonë merr, thet jo thet se kam ngrënë deri ngryk. I thet qysh han njeriu, qysh han muslimani derisa të ngop, deri ngryk. Do të thotë që nuk është cilësi Nuk është të si mirë, po. e Nuk është të si, po. muslimani marrë deri ngryk, do të më lënë gjithmonë vend, çka thon pejgamberi alayhis salam. Hani, po Por mos e jo teprani. mjafton vetëm një kafshat për robin për ta mbajtur kurrizin drejt.
Po në qoftë se nuk mundet, atëherë le ta mbush lugthin e tij, një pjesë me ushqim, një pjesë me ujë, edhe një pjesë le ta lënë për më marrë frymë. Ky është do të thotë argument që nuk pranohet, po është shumë mirë. E të na ka për shembull e han se i ke njëri hëngër një fli, edhe ushtra thanë sobë, se i ke mëzuni s'mujta më uriq. A hëngër një tepsi. E ka unë një tepsi komplet. Ka inshallah. Ka pas raste, për shembull, jenë kon në një rast kanë qenë sahab shokët e pejgamberit të rritur, edhe u shku, i ka thonë pejgamberi sa me Buhurejrës, sjellna një, si më thonë një kështu një me qumsh, s'po di ç'më thonë, si gotë, po ka qenë erbullak, ta di nen, ka nen me qumsh, edhe ka qenë ena e vogël. Thuhet kanë pi mas pari kur i ka ardhur pejgamberi të resam, jo ka hap mas pari shokëve ti, kanë pi shokët e tij, secili ka pi pjesë ene. Si më thonë, kanë qenë një grup goxha i madh. Po. Të gjithë janë një, edhe në fund ka tepru. Ka tepru, edhe në fund ka pi për veti. Edhe thotë ka pas për që trego që ky rast që është ka qenë sahi. Kështu sahi. Po, mirë. Pra, Allahu thot në Kur'an në ajet: "Wa kulu washrabu wa la tusrifu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin." Hani e pini, po mos e teproni, se Allahu nuk i don ata që teprojnë. Është ajet do të thotë në Kur'an. Mirë, do të thotë këtu kemi, do të kalojmë tani te leçon 21, c'est interdit. Kemi përfunduar do të thotë me këto mësimet. Jemi në kapitullin e 6, këto mësimet paraprake. Do të ishte mirë të punoni pak me foljet në kohën e kryer. Për shembull, për këtë kopja shënoj këtu në disa prej foljeve. Disa prej foljeve që janë me etr, pra japëm një rikujtim. Me që Edvini s'ka qenë herën e kalume. Mirë ti marrë nga shme se male. Ja disa prej foljeve, pra këto të gjitha e sheni bon me je suis. Tani vazhdan tyjeja. Për shembull, je suis allé, je suis né. Pra, jam shkuar, jam lindur. Je suis apparu. Jam shfaqur. Je suis arrivé. Je suis parti, që është edhe e në klapa. Kjo për gjini femrore. Do të të vinë kur ka gjini femrore, kjo përshtatet, gjithmonë. Po, ka kesh. Në qoftë se është vajzë, do të
mjashtu Po, edhe po. një. E kuptova. Po. Edhe Po të në shumë si ai, qoftë se është shumë, kemi thonë shtohet një s. Nisë. Edhe Ne në qoftë kemi se është shumë femërore shtohet një s. ne po kjo që me fjalën jam që to janë pak foli, ta janë në 14 folje më duket po. Mirë, ndaj kemi mësuar një herë ato sepse janë edhe folet pronominale që janë, le verbe pronomino, do t'i mësojmë më vonë. Po për një herë mësoni ato 14, ha. La maison d'être. Ka qenë shtëpia jam, po. Shtëpia jam. Ta janë me sui përpara, ndërsa ato tjera janë Pa. me folën kam. Do të thotë folet që janë në lëvizje, kom thonë kështu. Regardez. Naître, rester, tomber, descendre, rentrer, hein, rentrer. Këtu mësoni. Edhe pastaj keni let. Je suis entré, je suis monté, je suis mort. Do t'ju tregoj tani se janë disa fole prej këtuj që mund të përdoren me dyjat, po këtu do t'i mësoj më vonë. Nuk është gabim se përdoren. Jo. Ja, përdoren në rast specifike. Raste specifike është. Okej. Pa. Për shembull, nëse morrim një fjali, kjo thotë je suis monté. Ç'a thotë? Un kam ngjitur. Unë jam ngjitur, po unë jam hipur asnjë. Ngjitur. Nëse tham il a monté, il a monté sa valise. Unë e kam. Kjo për këto gjërat. Unë e kam ngjitur. A u kupton do të thotë që është Po. përdoren? Il a monté sa sac, për shembull çantën. Son sac. Sa sac. Oui. Ose il a monté les escaliers. Hein? Shkallët? Po, shkallët për më ngjitur, po unë i kam ngjitur. Il a monté les escaliers. Mirë, më me morë se shprej Si kështu më pas. Oui. Regardez. Il a monté les escaliers. Tash, nuk bëm më thonë, il est monté les escaliers. Qërë nëse bëjmë kështu, kjo s'ka kuptim. S'ka kuptim. Ai është hyrë për shkallët. Po ai do të thotë është ngjitur shkallëve ose i ka hyrë shkallëve, që them na. Pra, veprimi ka rënë tash mbi shkallët, jo te personi. Kur them il est monté, hein? Il est monté en voiture. Ai është hyrë në makinë. S'bëm më thonë il a monté en voiture. Se personi ky u hyr. Ai. Jo makina mbi personin. Knusin mbi kerr. Kerrin knusin. Do të thotë për këtë shkak, kur veprimi bie, ta mbani në mend. Janë pak folje që përdoren me dyjat. E qartë. Edhe të ne në gjuhën shqipe ka disa që përdoren me dyjat. Unë kam shku, unë jam shku. Ose ai ka vdek, ai është vdek. Është i vdekur, ose çka kështu do. Do të përdoren me dyjat. Ai ka dalë, ai është dalë. Është kjo il est monté en voiture, është e saktë apo pa saktë? Ja, e saktë. Ai është hyrë në makinë. Po. Ose il est descendu de la voiture. Ai ka zbritur. Nga makina. Nëse themi il a descendu sa valise de la voiture, ai ka zbrit valigjen e tij nga makina. Ka dallim tash. Veprimi ku ka rënë, mbi valigjen apo Të cila? Si kanë? Nëse tham për shembull kështu. Il a descendu sa fille de la voiture. Ai ka zbritur vajzën e tij nga vetura. Ku ka rënë veprimi?
Vetura. Është për vajzën apo flitet ti? Pa, veprimi ka rënë tek Për vajza. vajzën, se vajzën e di ka zbritur domethënë. Pa, shumë mirë. A këto, il est monté en voiture, ku ka rënë veprimi? Tek personi, ai. Tek personi, shumë mirë. Kur bie tek personi, vetë personi fjala, atëherë bëhet me Jam. folën jam. Këtu për shembull, il a monté sa valise, ku ka rënë? Veprimi të valizja ka ra, atë bëhet për Shumë sendet. mirë. Prej kuj ka ra veprimi të valigja? Okej. Prej personit. Tash e kam ma të qartë. Këtu njerë mos o gatroni me këtu. Po, s'mi gatrojmë, po këtu ma vonë. Se jam për shembull, edhe këtë mund ta ndryshojmë, për shembull, il a tombé sa fille. Hein? E ai ka rrezu vajzën e tij. Il a tombé le verre, e ka rrezu kotën. Il a tombé la bouteille, e ka rrezu shishën, a dhe? Do thotë, unë më përdor në raste të ndryshme varësisht çka do më thonë. Ose il est passé, il a passé, dy atë. Prandaj këtu njerë mësoni ashtu që që kom mësu, këtu lëni njerë. Ok. Ça va? Alors pour ce soir, ça suffit, on arrête là. Et on continuera, on se verra, on s'entendra, Inch'Allah, le mardi. Ou le lundi, c'est ça? Oui, le lundi. Lundi. Mardi, tonë të martë dhe tash, ose shtonë se të premte me lo. Po, tamam. Bravo, Sare.